është momenti në këto qasë se të, të flasim për artisen Greta Koqi, ka Koq që po qëndroj në fakt të largë vëmëndjes mediatike, me gjitha të ajo nuk ka preferuar të japë detaje për jetën e saj private dhe lajmet për të janë shumë të radha. Mirë po së fund është mësuar se Greta ka gjetur dashurin dhe madje e ka zyrtarizuar atë, Këngtarja njërë Greta Koqi ka disa di që po qëndronë largë vëmëndje së medjave, ajo mundohet që jetën e saj private të ambaj largë sëjurit të publiku dhe të flasë sa më pak për të por sigur i shaludimet për një lidhje dashurie nuk kanë munguar. Më djesë fund mi është mësuar se këngtarja ka gjithur dashurin dhe tani e ka zyrtarizuar ato. Thuet se Greta Koqë është fejuar, por ajo vetë ende nuk ka raguar në lidhje me këto detaje dhe duke që nëse Greta Koqë ka qëndruar disa ko në Austri, me se dhe djari që i ka rëmbyrë zemërn është pikërisht atje. Ndërsa, së fundmi, mi, duke se këngtarja një orë ka treguar me si stil, duhet thënë, edhe unazën e fejesës e saj. Iksa ka bërë një postim në Insta Story duke filmuar veten në sfond duket edhe unaze që me njëherë ka rëmbëyrë vëmendjen e të gjithëve dhe prandaj duket se është arritur edhe në përfundimin që Greta Koçi tashmë mund të konsiderohet zyrtarisht edhe e fejuar. Ne shkojmë si të çoft tek njëra prej këngëve më simpatike të Greta Koçi është transituar edhe një puntat më parë në programin Kënga Juaj Trënda Filat.